نهار نايتا من يهوج كوليكي يمي إمام ماين أولتس إمام أظم ثاكم لديان تسمور فردش هم ثا ساكي ديان يان أتان يان دو أظم كنسدري ذرات ما ذا بريزوت أتي نوكي ثاش ورمويتان ويتن تيم ثاش كو إن شاء الله باسك أظم بروفي أو زوتي يا أنا دي ستي كاش نوك بنا ذي ناتس ماكي يما ربي يوتي أزم أكي أزيد فرموكي تسبرو بما أزد سبب ممجريت انك الدنيا اذا نهرت اتشم صابر اعمل نت تاتشيك اتسبرو دير انفانت كشتو اللوتو اكتوش برسا الله قامت انجريت ان شاء الله تي اقرون تانا افاميليا تانا ان شاء الله تعالى ذا براتر تاتينا كم يضان زوت تميرا كم يروي بيكا دير ابيت كشياوه ما امرين الله تعز وجل كم يقفي زوت الشم فيش كد دنيا براسي مش بربلو نهرت نيبلاوين تلفنا يباك مهار تاما كاسبرو زوت من يفمي është i sëmur, thët nuk shetë dhe nuk lëviz, a kemi sëvab që përkujdesimi për ta? Kjo a kemi sëvab që përkujdesimi për ta, ke pyetje, s'ka nevoj me bo heq. Sepse një macë, një hajvan, shpaz, me dhonë me hongërë me pi, robi ka sëvab. E lërë e më një njëriu i cilë është me aftësit këvizuara. E lërë e më nësa i është loqka e zemrës, e vlatit. Këto nuk është thjeshtë sevap me këqyrë, që pe këqyrë, po këto është sevap i sprovës, është më i madhë sësa me këqyrë. Sevapi sprovë që t'ka sprovë Allahu me evlat. Se menja të shkanë nuk mund është me mohu. Të shkanë menja. Kër linë dhe evlat, ose kër smohë, të ose zëtë. Tanë shok të djallit, temë gjenërate ati, ose qikës temë, flasin, ecin, lujn, e tjerë, e tjerë. Ndërsa evlat dhe jemë, është shtrit, o par i paleve dhe shumë, ose së folë, ose. Që kanë menja? Shejtani vjen të kujtën. Por të e thoi, jo, Zote e ka zgjedhë ta, dhe mund ka zgjedhë si prindë. Andaj, unë jam i knaqën me atë që ka që Zote. Njëherë nëjta me një hoqë, Kolegi imi, imam, jo imam, po majnë alë që imam. Dhe më tha, kam një djallë të smur. Para dhe që më tha, sa kejt dy janë janë, atë janë janë du. Dhe konsideroj dhërat ma dhe prej zotit. Ati nuk i thash, por e majtan vetën time. Thashkë, inshallah, pas ka dhamë provim. Sabri tina, knatësia ti me këtë sprovë, që sabri, po mi sabër, është më knash me këtë sprovë. Nëherë isha në rejatë. Isha me dësa kolegë, me hoqë Fadil Mëslijun. Me një vlatë ku ma të tojë se cilëm duke nësë ka qenë qaj njëti ka vdekë. Ata ishën talebe, këtanë ishën talebe na. Onën me dinë ata në rjatë. Dhe shkum të një arabë. I dënë të shqiptarë, të hajë zëtë e ma. Dhe zdi pëse i dënë të këta shqiptarë. Dhe i të regun këta që ka marrë dhe onë, edhe tha ty në ma bjenë, për mua ma bjenë në drejka, në dorë kanë drejka. E rëndësishme, të nejtë një të kaj, hynë i djallë i vetë së falke. I smutë mentalisht. Tha që në drejtu njëve. Qërë ojë rëbë, ojë muslimën, qërë që a falë zëti. Që ka falë i madhë i Allah me nësë provu.
رجال بيتا نيولا دريتو من هذا الدرس يفولي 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 او زاتي ما بچو جديت مفولي اشتو بشم مورا لكمي بشم مورا لكمي بر صبر نتي بر ليذي نتي مع الله چهاز چه خبو زوتي فتا اذا نيوه خمو فنبو الله تشتو الدنيا زوتي تشير نفل درانا الله چيني ميرش pra jo vetëm që ishte sabërli, por ishte edhe knaqën që Zoti ka zgjidh me sprovu me diçka, sepse kupton që dhurat për Zotit. Kjo është shkalla më e lartë. E vjen një ditë ku të paguhet aq shumë sa që thua Zoti jam, e kum di që më shpërblen, ama menja se më ka shku. Se që ka shumë më shpërblen. Po të kësha dit, edhe njëherë, edhe 10 herë më shumë kësha ba, me këqyrë djallin të ema, po vlaun të ema, po familjarë. Pastaj, nesim mësliman, besojmë dhe nuk dyshojmë, se të këzoti rastësi nuk ka, تك الله جدن جا أشت نواند نوات نكوه نوات مورتسي تبيتا مورتسي تبيتا جدن جا كورتسي غسا يشت حكيم اي اورت ذايكا حكمت ذا بيتلسي بيتين أشت الحكمت اورتسي جدن جا كاكريو الزوت من يورتسي تبر كريو E kjo do të thotë se ai e ka një urtësi pse të ka zgjidhë bashkë ty me këtë sprovë, edhe pse atë ka sprovu drejt për si drejt e vladin, po ty ta ka që këtë sprovu si prendë. Ka urtësi. Ndoshta, për këtë një urtësive, e që është shumë rëndësi, i madhe Allah dënë me tala një shtek, një rrugë, një derë, e cila nëse erun që të shtekë, shkan drejtina, he, ce, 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 dhe i në fund, në fund të gjenetit. Të halon rrugë në gjenetit. Se urse dikuj një atje që jasë provën Zotin me prindë. Pejgamberi ka thonë për Uvejsel Qarnin, صلى الله عليه وسلم أويس القرن تابعين كثان أميرت نسى دون زوت إذا تكن ني أويس القرن أسكى نفق أميري أسكى بكر أسكى نيفت أميري أين يمن فق أميري المدين 2 كيلومتر لارك نسى دون زوت إذا تكن ني أويس وفي فيسة مضار فيسة مضار فيسة مال يمن Kërka për i ti me rajst të këfar për ty. Aj, është njëri që doja ti më ra pas e këthehet. E ka pas një nan. E ka këqyrë fart. E ka këqyrë fart. E ka pas pse për me një nan. E ka pas një nan. E ka këqyrë fart. Doja ti në këthehet më ra pa. A i ka qenë në smuar, një smundje që o të arabisht e lëbaras, është kërë bërë lëkura, shenja, ty bëndi që të ishqe. I ka mbet, i ka shëru, i ka mbet vetëm sa një dirhem, sa një dirhem është ka që në shpinë. Pra, sikur se vëdëm i të rëgu që nëse të përzihet, më në shpja kërku që atë shaj, kim nga gjithë në shpinë. Dhe, lëte, kërka për i tina, me lutë Allah. Pra, këti uvejsit, Allahu ja qenë anën, derë, jo të më gjenitit, por edhe në përmet sajna, me ngrit lërë këtë dënja dhe daja, mas një këthim rapa.
لا إله إلا الله. إنسان يشكريت القفل ثانية ثانية شكرت بامس شكرت بامس بس الزوت ما شيء كتسموي مو بس الزوت ما شيء كتسموي تب ما لا بور الكليز ما لا قرون رات بس الزوت ما لا باب انت عدد بيت راو فاز بيت النام بس الله ما شيء كتني سمو نو كمرت كونر تنفان او الزوت يا اون دي ستكش نكبنا dhe në atë smaki jam rabi yti o zët e ke zhjith për mu këtë spro bëma zët sebep më mëngrit në këtë dunja dhe në heret e që më sabër e më vëllënët ta që i këtë spro dhejrë në fund pra të pajtaj dhe kur më së dyshaj se këtë që i këtë zhjith për mu është në e mirë për mu Kështu lutu dhe kështu shpresa. Allah ka me të ngrit, insha Allah ty, e grunë tane, e familjen tane, insha Allah ta'ala. Dhe për hatër të atina kam jadhan zotit mira, e kam i ruj pe kaderë, e pe të këqijave, me emrin Allah ta zohë gjelë. Kam ja këthi zotit shumë për shkët dënja, para se mi shpërbly në heret, kër dalën para latë madhërisit ti, insha Allah.